Ja mi je pa skraćam, pa šatko. Tijekni na, je na tijekni na. Je na gazepi. A pe pysim pak edhe këtë gjeneratën e ri, këtë zënjushën minire. Po qka dikje? A e kuptove krejt esencën e bisedës, punën e mësitit? Ja, ti qkosh? Mësitit. A je këtë e mëtër? E mëtër. Kosh? Mësitit. Mësitit, mësitit. Në këtë din qka mësitit, e? Qime në, ty more dytë me tonë nuk di që mësitit? Pse mre? Pse mre? A betja gjithat emocion që i hëngër pa lidhje ti ku i pote me ati mëtër? Qysh nuk e di që mësiti? Kallë dhe betja që mësiti? Qysh nuk e di që ka mësiti, a? Nuk e di dhe betja dhe betja. Qa që vje me ta marrë dërën, me ta lip dërën? E? Pse mre me ta lip dërën? Ej, qurë. Me ta lip dërën? Kër e ka lip betja, kje ka pos dërën në ngipë se ka von gipësin. Zënjusha Minire, mësiti është aji personi, aji individi që vjen me kërku dorën të baba jot për me të qu ty të burit, e qaj nëse ti e donë. Qysh ka ti të burit? Qysh? Ka, njëftuhësh? A, më në ta shina në Facebook, në Instagram. Shka ke qaja me gram? Instagram, bre, Instagram. Snapchata, po, të mëtër. Kua, po ma edhe. Po, ta baj për i behromi, të edhe, si që më stanin. Qysh, qysh, e bre letë kalë të qika. Qysh, më në Facebook njëftuhët një reni nërmali. O, hem Facebook, hem profil. Më në hi se s'kam për ti, hem ti qka. O, në hi, hem Facebook, jak shyri fëtën e profilin. Në të mbëlqef, dal pikove, më së në mbëlqef, tja fut blëng, da shumë të li, qysh më del me pikove pa babena. Qysh që pët vinë baba. Me so veta del ashtu ti dele pinkofen, s'pilqen dele pinkofen? 5-6. Hej! 5-6! Kuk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 
vitëm kish ba tri zonja cimen. Vallohi jeta nuk është e drejt, po vjen me kaj. Po vjen me kaj. Ani ngë kur shumë fol dardonja. Pse çfarë ta që... me pas dalën me 5-6. Pse çfarë ta çmë? Ku shtot mos e çel për shkak të Hasoni ku? Hasoni në Gjermani. A groni ku? Në Francë. Në Ziri. Në Gjermani ai. Në Ziri. Në Foshkësu. Na ta tjetë që s'pjev djena. Ma shepë, shka pa të vinti. E, shka pa të vinti. Pse s'pa ka të zepër tut. A të kujtu e të rrush i rohë vecit. Shka të rrush i rohë vecit. Shka të rrush i rohë vecit. Shka të rrush i rohë. Qa i këtë si... Në kopë më shetë men, mu! Qere, që që shërën kënë tërën, qere? Që shërën tërën? Që së fi? Që apë më rrisi mademazel kësë? Që kërë në kërë? Ajde qëllu pak, qëllu se si e kënë rahaqë me asti? Në kërë që mu qëllu në këtë tam jem kënë tri herë mes gjimnazi. Pa, pa, tri herë mes gjimnazi. Në kënë seksi dhe me thonë kënë këmë dosh, ta këmë rëtëllue. Qa të imë, tak, tak, të këmë posë dhe vojme sa këtë. Resh një herë hëp, lisi vetë, ra. Që shë luta? Qisha... A po të kujtët luta? Qisha shqeqeria? Shqeqeria! Qisha biloli? Bile une, bile une shqeqerie luta kam post por e bëll. E ju kini dollë me dhe që s'kam post një por papuqe mja oblekur. Qisha shqeqeti? Mire! Ka, kini lakmu e shqeqeti bëll me jam të mëllë. O ta kam me hromin si ta komi shqiqin! O me me mëtëlefe. Qaj këtë thirëmër e në emision këtë varë gocat në luta. Gocat në luta, adin që atë pumë ati. Ja, gocat në luta më të heqë valse u shplumë për në dine. U qelim, u qelim. Ja, jo, ta është kalim dire shumë i se këna qitë. Jo, kemë s'ka gjonë. Jemi në minutin e fundit të emisionit. O, vazhdime? Jo, vazhdime s'ka. Na shqiptarë gjithë mu në kemë hongën në vazhdime. Por kisha pas shumë dëshirë me thonë një porosi, një mesaj, mesaj. Ti, pës kam impulsa se dhe qaqo. Së ti për ti ja qeni. Dhe qama numen. Jo, me telefon. Me qka? Një mesaj, një porosi për opinionin, për gjeneratat e reja, një diqka pozitive, diqka të mirë, këndshme. Hajt. Ku gjithë mu ke përzi bre kur së më la me fërë? Në është, hajt. Që me ta dhe... Ja dhe zvetit, hajt. Hajde, zonja, beti. Krys, oj dardone. Mosë më shtetë se pasha një zëtë. Mësë më prekse. Vish një mesaj. Për fond. O ajvarë. Që mirë për pasajin. Pasha të këtë. Kjek, Lena. Jena të gazepit. A pe pysim pak edhe këtë gjeneratën e ri, këtë zënjushën minire. Po, qka dikje? A e kuptove krejt esencën e bisedës, punën e mësitit? Jas, tis, qëkosh? Mësitit. A je këtë e mëtër? E mëtër. Kësh? Mësitit. Mësitit. Nuk e din qka mësitit, e? Nëse... Që me në ty marë dytë me ta nuk di që mësitit?
Pse mre? Pse mre? A betja gjithat emocion që i hëngër pa lidhje ti ku i pote me ati mëtër? Qysh, nuk e di që mësiti? Kallë dhe betja që mësiti? Qysh, nuk e di që ka mësiti, a? Nuk e di dhe betja dhe betja. Qaj që vje me ta marrë dërën, me ta lip dërën? E? Pse mre me ta lip dërën? Ej, qull. Me ta lip dërën? Ska ka kërka. Kër e ka lip betja, kje ka pos dërën në ngipë, se ka vonë gipësin. Zonjusha Minire, mësiti është ai personi, ai individi që vjen me kërku dorën të baba jot për me qu ty të burit, e qaj nëse ti e donë. Qysh ka ti të burit? Qysh? Ka, njëftuhësh? A, më në ta shina në Facebook, në Instagram. Shka ke qaja me gram? Instagram, bre, Instagram. Snapchat apo të mëtër? Po, po ma edhe. Po, ta baj për behromi e tërë, hiq më stani. Qysh, qysh, e për letë kalë dhe qika. Qysh më në Facebook njëftuot një reni nërmali, e? O, hem Facebook, hem profil, jak shqyri... Më hi se s'kam për ti, hem, ti qka? O, ne i, hem Facebook, jak shqyri fëtën e profilin, në të mbëlqev, dal pikove, më së të mbëlqev, tja fut blëng, da shqyri të li, qysh më del për pikove pa babena. Qysh që pët vinë baba? Me so veta delash ty ti dele pikove, s'pilqen dele pikove? Pes... Gjosh! Hej! Pes! Gjosh! Ku, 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 ku... La, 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 la... Sofi, Sofi, me pas dollë une me 60 vjetë boba jem kishti me shalicëm, kish bat 3 zollë një cimen! Valohi, jeta nuk është e drejt, po vjen me kojt! Po vjen me kojt! Po vjen me kojt! Ani ngë, ku shumë fëll, dardonja... Pse, qa pa që... Me pas dollën me 5 a 6! Hashtoniko! Kështot më së qelë për shkështot! Hashtonikua! Hasoni në Gjermani! Agronikua! Në Frontë! Në Ziri! Në Gjermani, haj! Në Ziri! Në Fëshkësua, ma! E ata tje që s'pjev djene! Ma shëpër, shka pëtë vynë ti, e? Shka shë pëtë vynë? Pëse s'pë ka të zepër tut? Atë këtu e të rrush i rohë vecit! Qa të rrush i rohë vecit? A e diti? Ha! Qka? Diti këm posë, goj e rohëve! A mirë për ka të zënë, a ti? Që që sharen kënë tërën, qëre? Që sharen tërën? Ika Sofi? Qa pëmë rrisi mademoiselle kësë? Pa qëre? Ajde qëllu pak, qëllu se s'je konë rahaq me asti? Në këmë qa mu qëllin këtë tam jem konë tri herë mes gjimnazit. Pa, pa, tri herë mes gjimnazit. Mi me konë seksi dhe me thonë kënë këmë dosht, ta këmë rëtëllu e qatë ti, me tak tak, të këmë posë nevoj me sa këtë. Resh një herë hëp, lisi vetë, ra. Që shë luta? Qisha... A po të kujtët luta? Qisha shqeqeria? Shqeqeria! Qisha biloli? Bile une, bile une shqeqerie luta, kam posë por e bëllë. E ju kini dollë me dhe që s'kam posë një por papuqem ja oblekur. Qisha shqeqeti? Mira! Ka, kini lakmu e shqeqeti bëllë, për jam të më... O ta kam behromin si ta kami, shqiqin! O me lëmë të lefe. Qaj këtë thirë mërë në emision këtë varë gocat në luta. Gocat në luta, adin që atë pumë ati. Ja, gocat në luta më të heqë valëse u shplumë për në dine. U qelim, u qelim. Ja, vjeta është kalim dire shumë i se knashti që këtë jemi në minutin e fundit të emisionit. O, në vazhdime? Jo, vazhdime s'po. Se na shqiptar gjithë mu në kem hongë në vazhdime. Por kisha pas shumë dëshirë me thonë një porosi, një mesaj, mesaj. Ti, pes kam impulsa se dhe qa qonë. Së fi për ti ja qeni. Dhe qa ma numen. Jo, me telefon. Me qka? Një mesaj, një porosi për opinionin, për gjeneratat e reja, një diqka pozitive, diqka të mirë, këndshme. Hajt. Ku gjithë mu ke përzi bre kur së më la me fërë? Nështë, hajt. Që me ta dhe... Ja dhe zë vetit, hajt. Hajt, zënja, betit, betit, betit.